Hi loves, përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Dario dhe sot do të bëj një story time, pasi më keni kërkuar përsëri që Dario duam një story time tjetër. Dhe unë kam menduar, siç e kam thënë edhe tek video e më parëshme që bëra Q&A, që do bëj njëherë në muaj story time. Pra nuk, sepse edhe unë vetë nuk mund t'i them të gjitha story time, pasi shumë pak më ka ngelur. Edhe pastaj më duhet që të ngel pas story time dhe kështu kam menduar që çdo muaj të sill nga një story time për ju. Sot kam menduar që story time të flas për eksperiencën time në shkollë, situata që kam kaluar, të vështira dhe edhe të bukura, bullizmin, etj. Pra pak a shumë do prek të gjithë gjërat që kanë ndodhur pak nga pak. Shikoni videon deri në fund dhe merrni kokoshkat, patatinat, bëni gati për një histori nga unë. Atëherë, unë po e nis këtë story time që nga fillimi, do e nis nga 9-vjeçarja deri në gjimnaz që kam bërë. Atëherë, nuk është se kam pasur ditë të bukura, po thuaj se kam pasur shumë pak. Pasi të gjithë e dim që këtu në Shqipëri parajgjykimet janë super të mëdha dhe shoqëria jonë, ose më saktë adoleshentët, janë super të djallëzuar, shohin vetëm budalliqe, mësojnë vetëm budalliqe dhe merren me fjalë dhe mundohen që t'i ulin të tjerët poshtë dhe t'i bëjnë që të ndihen keq, pra t'i bullizojnë me pak fjalë. Atëherë, 9-vjeçarja ime, unë e kam bërë tek shkolla Gjon Buzuku, 9-vjeçare, e kam pas shumë afër shtëpisë, për 2 minuta shkoja në shkollë, dhe kam qenë një djalë që nuk është se mësoja shumë, kam pasur lëndët e mia të preferuara që ka qenë vizatimi, piktura, biologjia, ka qenë gjuha shqipe, pra letërsia, dhe nuk më mend të tjera, matematika, këto, fizika, kimia i kam pas zero. Dhe kam qenë një tip i urtë, shumë i urtë, rria me shumë pak njerëz në klasë, rria më shumë me vajza, pasi çunat ishin këto çunat që gangstera në thonjza dhe ngacmonin me fjalë negative dhe fjalë ofenduese ose fjalë plus 18 e sipër. Dhe rria shumë pak pra kisha shumë pak shoqëri në shkollë. Edhe kur ka pasur gjithmonë pushim i madh që gjithë dilnin nga klasa dhe dilin jashtë shkollës për të hëngër një patatinë apo një ushqim tjetër dhe për të kaluar ato pak minuta me shoqërinë e tyre, unë preferoj që të rria brenda në klasë me 2-3 shok ose shoqe të tjera, ose rria edhe vetëm. Shumë rrallë dilja në pushim, mund t'i thoja ndonjë shokut ose ndonjë shoqe që shiko urdhë lekët, më blej një patatinë apo diçka tjetër dhe sille që ta konsumojnë në klasë. Sepse e dija shumë që po të dilja ishin ato çunat që do bullizonin si çdo ditë, si çdo sekond dhe nuk është se ndihesha mirë, kupton? Por që të këndodhur shere ose dhunë fizike nuk ka pasur asnjëherë. Mund të këndodhë shumë pak që mund të jem zënë edhe unë që kam dhuruar, por që dhunë fizike nuk është se kam pasur, thjesht kam pasur dhunë psikologjike, gjithmonë, çdo sekond, sa që prandaj dhe unë preferoj që të mbyllesha në klasë dhe mos të dilja në pushim të madh. Dhe preferoj që mos të kisha shumë shoqëri, mbaroja orët e mësimit dhe direkt e vija në shtëpi. Kjo ka pas qenë pothuajse 9-vjeçarja, nuk dua që të flas pak më shumë se këto gjëra kanë ndodhur. Dhe mbasi mbarova 9-vjeçaren me nota jo shumë të mira, unë doja që të shkoja në liceun artistik. Ajo ishte ëndra ime që unë të vazhdoja për fotograf dhe për pikturë, por mami im nuk donte. Mami im donte që të më çonte në një shkollë tjetër për tjetër, që unë se kisha haberi, nuk e kisha fare me pasion. Pasi tek ajo shkollë kishte mbaruar edhe vllai im, shkolla ishte profesionale dhe quhej Hotelleri Turizëm, dhe mami me të gjithë dëshirën e saj më çoi me zor në shkollën Hotelleri Turizëm dhe ka qenë pothuajse muaji shtator, fundi shtatorit, tetorit kur ishin mbyllur të gjithë
aplikimet për tek liceu, dhe unë nuk isha mundësi dhe mami më çoi në hoteleri turizëm për degën, pra për të mbaruar kuzhinë, për të bërë një kuzhinier dhe gjasme për të hapur një restorant me vllain tim, dhe një gjë pa lidhje fare. Ndërkohë unë nuk e kisha pasion kuzhinën, thjesht për hatër të mamit, okay, hyra dhe unë. Dhe pak a shumë zyshat e shkollës hoteleri më njihnin nga vllai, sepse vllai im kishte mbaruar shkollën dhe ishte me nota super të larta, ndërkohë unë isha krejt ndryshe, unë isha si qielli me tokën. Edhe, okay, futem në shkollë, nis dita e parë e shkollës, unë kisha vajtur me vënesë, sepse isha regjistruar me vënesë, gati gjysë muaj më shumë. Edhe shkoj ditën e parë në shkollë dhe ulem vetëm në bank. Pas disa minutash vjen një gocë, ulet tek unë, dhe unë këtë gocën e kisha pasur në shkollën Gjon Buzuku. Dhe thash, uap, ku e kam pa unë këtë, kupton? Po me këtë gocën nuk është se kisha mua bet, thjesht kjo vajza vinte në klasën time dhe takonte shoqet e saj. Dhe ulim, i flasim edhe fillojmë, krijojmë shoqëri duke u njohur më shumë, duke mbaruar ora e mësimit dhe duke marrë autobusin bashk, pasi shkolla hotelier turizëm ishte shumë larg, dhe marrim autobusin dhe njihemi më shumë, o, Dario, Eva, e kështu. Kjo vajza quhej Eva, dhe unë me Evën kam gati 5 vjet, 6 vjet shoqëri, shumë të ngushtë, vetëm se Eva ka ikur jashtë shtetit në New York, është martuar, ka krijuar familjen e saj. Dhe kështu kalojnë ditët duke shkuar çdo ditë, sepse ishim komshin, duke u takuar tek stacioni autobusit unë dhe Eva, dhe duke shkuar çdo ditë në shkollë, duke dalë në pushim bashkë dhe duke u kthyer në shtëpi bashkë, pra çdo gjë bashkë. Shoqëri nuk është se kishim shumë, sidomos unë, kisha më shumë goca. Çuna mund kisha dy dhe mezi i kisha, se të tjerë ishin këto lartësat, të gangsterat që këto të fortit e shkollës ose të fortët e klasës, ndërkohë të ruanin lesht. Edhe mua më shifnin tip që, jo pse isha i urtë, por shifja punën time, më thënë, isha një tip në shkollë që kisha krijuar një lloj barriere, dhe tek ajo barriera ose një lloj guacke isha futur unë, dhe nuk u zonte njerëj që të futej në guackën time. Edhe kështu kisha krijuar një guackë brenda vetes time, një botë që isha vetëm unë aty dhe njerëz që mund ta kuptonin botën time, siç ishte Eva dhe disa njerëz të tjerë. Kisha shoqëri dhe nga klasa të tjera, pse jo? Më shumë ishin vajza. Dhe këto çunat gjithmonë sa hyja unë në mësim, më ngacmonin, kisha raste që edhe gjuonin me letra ose me fjalë ofenduese. Ndonjëherë unë ja ktheja, pra me fjalët siç më thonin, unë ja ktheja me super ironi. Ndonjëherë kur nuk kisha nervat që të merresha me këto çunat që më ngacmonin, i ignoroja dhe jo i ignoroja, po super ignorim. Nuk i flisja, nuk ja ktheja fare, pra ishte si ajo puna e mesazheve në Instagram scene. Unë i bëja një scene super të madh. Dhe vazhdoni derisa lodheshin, pra unë si ktheja asnjë përgjigje derisa lodheshin. Kishte raste që unë ndihesha keq dhe ja ktheja ose edhe mund t'i godisja me diçka, në varet se si më kapte nervi. Edhe kur dilja në pushimin e madh, para shkollës ishin disa kafe dhe ishin disa ndërtesa pallate të mëdha dhe unë dilja mbrapa pallateve, ishte një si pun obor i madh me shoqërinë time dhe konsumonim ndonjë cigare, ndonjë Molton, diçka. Unë sapo kisha nisur cigare në vitin e parë, dhe isha kështu haj. Edhe aty vinin prapë të çunat, ngacmonin me fjalë, vetëm me fjalë, kështu gjëra fizike, dhunë fizike s'ka pasur asnjëherë, se s'kishte nuk kishte shans, jo pse unë isha ndonjë Herkul, por nuk guxonte njerëj se aq sa kisha fuqi do ja kërcisja edhe unë. Dhe me fjalë, po unë isha shumë ironik dhe ja ktheja, siç thash edhe më përpara që kur kisha nerva, kur nuk kisha i ignoroja dhe bëja një sy
qorë dhe një veshur, si që thonë. Dhe kështu ishin çdo ditë e shkollës time, derisa unë filloj dhe mërzitesha më shumë, pra mendoja se hëse javët e para të shkollës, hëse kaloj edhe një muaj, ndoshta do mësohen me mua, por jo. Mund të vija shumë me ndonjë bluzë me ngjyra ose me xhinse të grisura, ato që shikonin shtrembët edhe flisnin me fjalë, apo unë që kisha pak ndoshta ndryshime, se shpjegoj, unë vath nuk kam pasur atëherë në shkollë, sepse nuk i lejonin as tatuazhe. Thjesht kam pasur stilin tim, pak ndryshe nga ato të tjerë që vishesin si laca, ku djunk, këton, edhe më ngacmonin gjithmonë. Dersa unë mendoja që muajt do kalojnë dhe këto do mësojnë me mua, do mësojnë me veshën time, me çdo gjë që unë bëj, por jo. Dersa unë fillova dhe u stresoja më shumë, fillova u trasha më shumë, dhe fillova të futesha pak në depresion në thonjza. Dersa nuk doja të shkoja më në shkollë, vetëm bëja mungesa, përtoja të shkoja, flija vetëm gjumë, ose edhe kur shkoja në shkollë nuk futesha brenda po pija një kafe. Pra, fillovi një super situatë stresuese dhe depresioni, sa që unë nuk doja të shkoja më në shkollë. Dhe kështu bëja, derisa fillova që të merresha shumë mungesa dhe mami im që mori vesh që unë nuk shkoja më në shkollë, edhe më thonë të Dario, ku ke vajtur gjithë të kohë? Dhe unë i thoj që kam munguar të vërtetën ose kam qënë në gjumë, sepse nuk dua më të shkoj në shkollë, kështu kështu ndodhë, por nga halli duhet që ta beja shkollën, se ndryshe ku duhet shkoja. Pra, e gjithë kjo situatë ishte edhe faji i mami deri diku, sepse unë nuk e doja atë shkollë. Unë doja të shkoja në liceun artistik, si që thajnë, dhe faji ishte i mami që më kësha futu një shkollë pa dëshirën time. Në njëse, okej, kësha bërë gati 100 sa mungesa, shumë mungesa, disa ishin të pa arsyetueshme, sepse mungoja kotë, ose shkoja shumë vonë, me imagino unë shkoja në shkollë në orën 9, në orën 10, 2 orë me vonesë, edhe nuk mësoja shumë këto lëndët, kimi, fizik, histori, matematik 0. Ai toka. Edhe më kjo shkollë ishte shkollë profesionale dhe duhet të mësoj më shumë lëndët profesionale që ishin kuzhinë, recepcion, bar, restorant, kupton, kjo ishte shkolla. Dhe unë kuzhinën e kam pasur 10. Isha i vetmi në klasë që në provim mora 10 në kuzhinë. Bëra pandispanjen kur bëhet trileçja, mora 10. Por që mungoja shumë dhe zysha e kuzhinës më vinte 4. Ishte shumë kështu, nuk ishte shumë negative. Okej, ishte faji im, I know. Në këto degët e tjera, restorante e tjera, isha mirë. Edhe tek dega recepcion mësoja pak a shumë. Dhe zysha ime kujdestare, që ishte zysha e recepcionit, Fiorentina e ka pas emrin, haj, haj zysha, më ka pasur pak bezdi, inat, nuk e di gjelozi, sepse unë vishesha stylish, kupton, dhe duhet të kishim një uniform në shkollë, unë nuk e vishesha asë një uniform, nuk e duroja dot, ose vinte vera, dhe duhet të vishim gjinkse të gjata, ndërkohë unë kisha vap, doja që të tregoja këmbët e mia, si Kim Kardashian, kupton, ose like. Dhe zysha nuk me lejonte, më thoshte që mos vish gjinkse të shkurtra, se nuk lejohet. A shumë, what the fuck, është verë. Dhe unë prej i natit i vishja. Dhe zysha më merte shumë i nat. Edhe, okej. Pjesa e zyshave. Kam pasur shumë shoqëri të mirë dhe shumë dashuri nga një zysh që e kam pasur nga viti i parë deri në vitin e dytë, që ka qenë, ja kam harruar emrin, ka qenë përsëri zysha e recepcionit, por një zysh tjetër, ka qenë shumë mirë, ishte nga nuk e di nga ka qenë, nga mali i zi, më duket diçka e tillë, ishte shumë e mirë, ose ishte dashuri. Dhe drejtoresha e shkollës, Flutra Vaçarri, ka qenë një nga drejtoreshat më të mira, super pozitive, ka pasur një lloj qëndrimi tamam, shefe dhe bosse, like a boss. Dhe Flutra Vaçarri ka qenë vërtet një nga drejtoresha që unë e kam adhuruar gjithmonë, dhe ishte njëri që nëse ishte jo, nuk bëj dot po, kupton? Ishte një drejtoresh dhe një zysh super e mirë dhe super e dashur, nëse ishte një njeri pozitiv.
Me njerëzit negativ, me nxënësit negativ nuk falte. Nëse ti vije vonë, as mua nuk më falte dhe thoshte dil jashtë dhe kishe shumë të drejtë. Pra jap të drejtë. Më pas, filluam dhe shkuam në vitin e tretë. Më thënë nga viti i parë, viti i dytë, viti i tretë, filluan klasat undan, sepse shkolla ishte kështu. Nga viti i parë deri në vitin e dytë neve kishim nxënësit që kemi pasur gjithmonë, pra siç filloi viti i parë. Viti i tretë ndaheshin degët. Pra dega kuzhinë, dega recepcion, bar edhe restorant dhe njerëzit sipas dëshirës dhe notave shkoshin në degën përkatëse që meritonin ose më saktë donin. Dhe unë doja kuzhinë në fakt, por nuk e kisha me shumë qef. Dhe zgjodha recepcionin, sepse kjo zysha Fiorentina, nuk e di pse më ishte ngjitur mua, nga që edhe vllain tim e njifte, dhe më tha mua ty do të marr unë. Okej, zgjodha. Dhe shkova në degën e recepcionit. Dhe fillova prap, erdhën disa nxënës të rinj, filluan prap me superbullizëm, ngacmime nga më të ndryshmet, derisa edhe fjalët më të ndyra dhe më të pista. Dhe unë duhet të duroja nga halli çdo ditë, duhet të duroja 6 orë çdo ditë bullizmin që më bënin nxënësit. Por, çiko, bullizëm kanë të gjithë, thjesht unë nuk është se më ka plasur shumë, nuk është se më ka interesuar shumë, siç e thash dhe që parë, unë kisha krijuar një lloj guacke, kisha krijuar botën time dhe në botën time merrnin pjesë vetëm personat që ma kuptonin botën dhe ma kuptonin tipin. Ndërsa personat e tjerë, këto që ishin kështu si laca në thonjza, që të ruanin lesht, këto persona unë i konsideroja me zero. Unë këto persona i konsideroja si fantazma. Thjesht këto flisnin, bëshin kot, më thënë, asgjë nuk ndodhte, thjesht fjalë dhe fjalët i merrera. Ja ku jam sot, më sakt, që do ta them deri në fund, për këto persona, kam një mesazh në fund, përpara se, më thënë, nuk duhet ta them tani mesazhin, do e them në fund. Kuçi pa. Zemra ime. Okej. Edhe po thoja që do them një mesazh të bukur në fund për këto persona që më kanë bullizuar mua, që kanë dashur të më urin poshtë, po se kanë arritur të qëllimin, bitch. Ja ku jam. Edhe kështu, çdo ditë e imja në shkollë ishte akoma më e padruar, më stresuese, më boring, ishte like black and white. Ishte çdo ditë imja në shkollë ishte bardh edhe zi pa ngjyra. Thjesht shqyrtë që kam pasur shoqërinë time afër, Evën, dhe njofta edhe një djalë tjetër që historia e këtij shoku tim të ngushtë që juve e njihni pak a shumë, që quhet Skeno. Me Skeno neve kemi qenë tek shkolla hotelleri dhe thjesht shifnin njëri tjetrin, unë Skenon dhe Skeno mua, dhe e kemi pasur inat njëri tjetrin. Derisa në vitin e tretë, kur klasat ishin darë, Skeno bie në klasë me mua dhe neve nuk e shifnim dot njëri tjetrin. Nuk e di pse. Ai Skeno kujtonte për mua se mos unë isha tip bordhac, isha tip që vetëm shifja punën time dhe nuk me interesonte për askush që ishte pozitiv etj etj, pa isha njëri me bardh. Por ishte e gabuar. Ndërsa një ditë i them shokut të Skenos që pim në një kafe bashkë, i thash mbas shkollës, pim një kafe të gjithë bashkë. Po, thot patjetër. Dhe unë nuk shkoj i them Skenos, po i them një shoqe së Skenos që ishte bashkë në klasën tonë. Dhe Skeno më mori akoma më shumë i natë. Dhe ua sa parë, tha ky, pse nuk më tha mua, nisa. E kështu pim kafe ne tek Bluja, ka pas qenë emri i kafes. Dhe një fëmijë më shumë, dhe unë me Skenon filluam, u bëm shok aq të ngushtë sa sot i themi njëri tjetrit vlejëse. Pra unë Skenon e kam si vlla dhe Evën e kam si motër, pra kemi një shoqëri super të ngushtë. Kemi ndetur në për shtëpi, nuk jemi zënë asnjëherë, edhe kur jemi zënë unë edhe Skena, mund të jemi zënë një herë, po kemi folur brenda 2-3 ditëve, pra aq njerëz, aq shumë duhemi, jemi më thënë shoqëri që nuk e di, nuk kam.
Shoqëri best friend, si i thonë. Më shkur, shoqëri super angusht, kur unë i them dikujt vla ose motër, edhe e konsideroj si familje, dihet që është një shoqëri te kaluara shoqërisë, pra familje më saktë. Edhe kështu muhabeti i skenës dhe më pas mungesa që unë kisha bërë filluan duke u rritur më shumë, unë mungoja më shumë. Siç thash, çdo ditë imja e shkollës ishte bardhë e zi dhe unë nuk doja që të shkoja më në shkollë, pra shkoja në shkollë pa dëshirë, edhe pse kisha shoqërinë afër, derisa erdhën provimet e fund vitit dhe unë bëra aq gjëra në test, sa për 5 në matematikë. Dhe unë matematikën e kam pas 0, nuk dija them drejtën. Dhe profesori më vuri 4, ishte një profesor që ishte shumë i dhunshëm, ai rrifte edhe njerëz në shkollë. Ishte nga Malizi, nuk e di nga ishte, si jam më mirë. Ishte kështu nga Veriu. Dhe ky profesori rrifte dhunat e nxënësit dhe mua më vuri 4, pra më ngeli në matematikë. Më tha mua të kam kapur me kopje, tha shumë ku më ka kapur me kopje. Nëse, mua më erdhi super i natë, sepse vetëm për 4-ën unë ngela. Dhe zysha ime kujdestare Fiorentina, Kushta, nduket se ka pas mi emri. Edhe zysha ime kujdestare Fiorentina Kushta, si që po ju thoja. Nëse unë dua që t'jem transparent, dua që ti të regoj të gjithë gjërat aqë sa unë mbaj mëndë, pëse nuk mund t'i them të gjitha se nuk i mbaj të mëndë, duke folur të ashtë, duke mu kujtuar gjërat. Zysha ime Fiorentina, nuk kam asgjë personale, thjesht u tregua shumë negative me mua. Kur unë mora 4 në provimin e matematikës, zysha ime kujdestare, në vend që të më thonte që Dario mos u mërzit, kujdes në provimet e vjeshtës, do bëqmos që të ndimoj aq sa unë kam mundësi, por zysha ime kujdestare Fiorentina, kur unë isha në super stres që mora 4, e di se çfarë më tha zysha. Zysha kujdestare, po. Zysha kujdestare më tha mua që Dario, merre aparatin tënd profesional, sepse unë isha fotograf, atëherë bëja foto. Isha gjysëm fotograf, sepse nuk isha fotograf me shkollë, por dija pak a shumë. Dhe zysha ime më thot, merre aparatin dhe hajde të na bësh foto neve në shkollë, nxënësve. Ndërkohë unë kisha marr 4, kisha ngelur në matematikë. Dhe unë qa bëra, i thash, okej, të shofë zyrë se nuk jam shumë në të rezi. Nuk i shkova, prej inatit, sepse ajo nuk u tregua pozitive që të më thoshtë Dario mos u mërzit, dhe unë isha super në stres, sepse më fal pak, mora 4, ngella në provim. Dhe zysha kishte qefet e saj. Unë nuk i shkova, dhe zysha merë mamin tim në telefon, dhe i thot mamin tim, ma je pak Dario, nësë unë si hapësha as telefonin, dhe më thot mua Zysha, Dario, thot, ke për ta parti, tha se je edhe ngeles. Këtë mesaj e mbaj mend shumë mirë. Më ka thënë, Dario, ke për ta parti, tha se je edhe ngeles, tha. Që do me thënë, kërcënim. Qëfa ndodhë? Ishte koha e provimeve të vjeshtës, dhe unë nuk dija paka shumë datën kur e kisha provimin e matematikës, dhe si detyr, zysha kujdestare, nëse e kam gabim, më komentoni poshtë. Si detyr, zysha kujdestare ka për detyr që të informojnë nxënësit e saj, sepse un isha nxënësi i saj dhe un kisha ngelur, ka për detyr të informojnë nxënësit e saj për provimin, për datën. Dhe zysha ime kujdestare, kjo Fiorentina e famshmja, kishe marrë në telefon, pra kishe informuar një nxënës tjetër për datën e provimeve të vjeshtës, ndërsa mua nuk më kishe thënë asgjë. Pra këtu i kishte diçka, këtu kishte një kleçk. Ajo mua më kishe marrë i natë pëse unë nuk kisha shkuar t'i bëja foto. Dhe unë pyes drejtoreshën, pyes nxënës, pyes zyshën, dhe nuk më këthini përgjigje. Po, madje mund të kem edhe mesajet, mua për 2 ditë rjeshtë, nuk më kanë kthyer përgjigje. Unë i pyesha, i thoja, kur është provimi i vjeshtës, sepse nuk më ka thënë asnjëri datë.
nuk më ktheni përgjigje. Dhe askush nuk më ktheu përgjigje për 2 ditë rresht, derisa më vonë profesori im më tha që Dario, data e provimeve të vjeshtës ka kaluar. Dhe si thash, më falu, nuk dija gjë, madje kam pyetur, jam informuar, më thon kam dashur që të marr informacionin e dur kur është data dhe nuk më ka informuar askush. Pra, kishin bërë një lojë shumë të pistët për mua, zysha ime kujdestare. Për inat, pse nuk i shkova, ti bëja foto. Zysha, haj, zysha, të përshëndes. Dhe kështu, unë ngela në vjesht dhe nuk i bëra dot provimet dhe e kam lënë shkollën për gjys. Shkolla ime hoteleri turizëm është, siç e thash, është shkollë profesionale dhe është 2 plus 2, që do të thotë, nëse ti mbaron vitin e dytë, mund ta lësh shkollën dhe thjesht je me një gjysmë certifikat ose gjysmë diplom. Nëse ti mbaron 4 vjet, je me diplom. Dhe unë mbarova as vitin e tretë nuk e mbarova dot dhe e lash për gjysmë. Më thonë, e humba komplet feeling, si i thënë, nuk isha më dëshirë që ta vazhdoja më shkollën, dhe e lash fare. Nuk besoj që ti rikthehem shkollës përsëri. Ndoshta mund të bëj një shkollë tjetër, por jo tek hoteleria. No, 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 no. Never. Vjen keq sepse nuk ka qenë një shkollë që unë e kam pasur me dëshirë, siç ju thash. Dhe kështu, kjo ishte eksperjenca ime pak a shumë e shkollës dhe zyshat e mia. Harrova të thoja diçka në shkollën 9-vjeçare që unë kam bërë. Zyshat e mia që unë akoma i mbajnë mend dhe i dua me shpirt, që kanë qenë zyshat më të mira, nuk e di, nuk di se ku t'i gjej më ato zysha. Ka qenë zysha e biologjisë dhe e kimisë, zysh Merita, që e kam në lagje. Është zysh ma tapu, dhe është nuk e dim të na, është dashuri. Një zysh super pozitive dhe super e zgjuar. Kam pas marrëdhënie shumë të mira edhe me zyshën e pikturës Zyshperi dhe me zyshën e historisë Marieta. Këto kanë qenë zyshat e mia që unë i dua akoma dhe i mbaj mend që nga 9-vjeçarja, që nga klasa e parë deri në klasën e 9, imagjinoja. Dhe zysha, ju përshëndes, mua, ju puth fort, jeni shumë të mia. Ndërsa për zyshat e tjera që kanë qenë edhe negative me mua, edhe më kanë bullizuar, po, kam pas vetë zysha që më kanë bullizuar, ka qenë një zysh në shkollën 9-vjeçare, e ka pas emrin zysh Manja, jepte matematik, ka qenë zysha ime kujdestare, ajo edhe dhunonte nxënës, ajo ka pas bullizuar shumë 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 negative. Nëse, haj. Kështu. Kam ardhur në fundin e videos, kam thënë gjërat kryesore nga shkolla ime, nga gjimnazi dhe nga shkolla 9-vjeçare. Kam harruar që të them disa gjëra të vogla, por s'ka problem, janë gjëra pa rëndësi. Dhe doja që t'ju thoja një mesazh për njerëzit që më kanë bullizuar, për ato çuna dhe ato goca, se ka pasur edhe goca. Doja që t'ju thoja një mesazh shumë të bukur. E mbani mend që më keni ofenduar, më keni bullizuar, më keni bërë çdo ditë që unë të ndihesha shumë keq, po. E mbani mend shumë mirë. Por shikoni se ku jam sot. Shikoni se ku është Darja sot, bitches. Tani un jam shumë lart. Jam akoma në fillimet e mia, ndërsa ju jeni fansat e mi. Po, juve më ndiqni me Instagram falso, me profile falso dhe bëni edhe si njësha. Madje disa për ju më keni kërkuar edhe share ose follow back. No, bitches. Madje ju kam thënë atyre, do ta shikoni se kush është Dario dhe ja ku jam sot. Ja ku jam sot, bitches. Po jetoj jetën time ashtu si që dua unë. Jeta ime është plot dashuri, është plot ngjyra, ndërsa jeta juaj është zero dhe është bardhezi. Jeta juaj është e dështuar, zemrat e vogla, ju puthor, mua, mua. Mua, mua. Ju do darje shumë, gjithsesi. Fal jush, jam ky që jam sot. Kështu që ju puth fort, fansat e mi, ju dua shumë. Juve të shkollës që më keni pulizuar. Mua, ju puth fort. Kjo ishte edhe video për sot. Kjo ishte story time. Unë të regova eksperiencën time nga gjimnazi dhe nga shkolla 9-vjeçare. Shpresoj që paka shumë t'ju kem inspiruar sa do pak juve nxënësit që bullizoheni çdo ditë në shkollën tuaj ose
Në përditshmërinë tuaj, sepse bullizëm ka në çdo vend, ka gjithë jetës tonë dhe çdo sekond në çdo vend. Shkollë, punë, kafe, në rrjetet sociale, bullizëm ka kudo. Shpresoj që kjo video t'ju ketë inspiruar dhe t'ju ketë dhënë pak forcë që të gjithë juve njerëz që po e shikoni këtë video, mos t'ju plasi për asgjë. Bëni si kam bërë unë, një sy qorë dhe një vesh shurdh, injoroni këto njerëz. Do vi koha që shkolla juaj do mbaroj ose dita juaj do mbaroj dhe bëni çmos që të ecni sa më shumë përpara, të realizoni ëndrat dhe të arrini ato pikat që juve doni dhe dini që këto persona që juve ju bullizojnë ose ju xhelozojnë ose ju kanë inat, do jenë fansa tuaj. Më besoni si që kam unë kam fansa, që deri dje kanë qënë njerëzi që mua më kanë dashur shumë poshtë, por sot janë fansat e mi. Kështu që shpresoj që kjo story time t'ju ketë pëlqyer, do të shifemi me story time tjetër në muajin maj, sepse do mundohem që të nxjerr sa më pak story time, sepse nuk kam edhe shumë. Dhe shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni që të bëni subscribe në kanalin tim, like, komentoni poshtë nëse ju pëlqeu video dhe ju puth fort, ju dua shumë. Faleminderit për suportin që më jepni çdo ditë në video dhe në jetën time. Ju dua shumë. Mua.